Pas festave të fundvitit të kaluara pranë familjeve emigrantët shqiptar, rikthehen në shtetet ku punojnë dhe jetojnë. Fluksi i mbritjes së tyre edhe këtë vit ka qenë i konsiderueshëm, ku sipas të dhënave të policisë së shtetit, prej datës 20 deri 31 dhjetor kanë hyrë në Shqipëri 256.459 persona dhe 57.810 automjete. Largimi masiv ka filluar prej ditës së sotme. Rreth 14.000 persona kanë zbarkuar në Shqipëri nëpërmjet aeroportit të Rinas, si bëhet fjalë për shtetas shqiptar, dhe e tillë pritet të jetë edhe shifra e të rikthyerve. Një pjesë e mirë e tyre kanë ritual të përvitshëm ardhje në vendlindje, por si gjithmonë, ankesat për gjendjen e rjetit rrugor nuk mungojnë. Ku jetoni? Në Torino. Në Torino. Sa vite keni që jetoni aty? 7 vite. Është viti i parë që vini këtu? Mbas 5 vjetësh vi në Shqipëri, domethënë. Si ju duk Shqipëria? Ka dhe më mirë, për me gjithë të mirë. A u kënaqët të paktën? Po, shumë, shumë. Bukur, po vetëm rrugët janë pak si jo të mira. Ku jetoni? Në Itali. Keni vite? 5 vjetë. Për erë të parë vini në Shqipëri? Ja, ja, kemi 10 vjetë që vim. 10 vjetë resht? Ndryshime? Ndryshime? Kishte pak. Keni... Dërti ku mirë, po jo, jo, bashkë mirë, mirë, jo.